Mirëngjes, jemi për sëri së bashku për të ndarë informacionet e këtë mëngjezi. Sot është 8 marsi dhe natyrshëm ne fillo me një urim për nënat grad dhe motra tona gëzuar 8 marsin. Në faqet e para të gazetave, realitetet tona plot kontraste. Gazeta Panorama, Sjeltitit, Konsultimi Publik, Qeveria, Zyrë të Posashme, ndjekje të Parave të Pista, Projekt Ligi. Ministria Brendshme do të krijoj një zyrë për rikuperimin e aseteve që kanë origjinë nga krimi. Përmes një projekt ligji të hedhur për konsultim publik, ky institucion do të gjurmojë dhe identifikoj pasuritë që lindin nga një vepër penale ose veprimtari kriminale. Pas identifikimit të këtyre pasurive, ato mund të nënshtrohen ngrirjes së përkohshme, sekuestrimit ose konfiskimit nga organet kompetente. Në këtë kategori janë përfshirë paratë jashtë sistemit bankar, letra me vlerë depozita, pasurit të patundshme, e tjerë. Partia Socialiste kaloj ligjim për investime strategike, opozita akuzë për votim të pavlefshëm, nuk kishte kuorum, Struktura e posashme antikorupcion të hetoj. Prek ligjet u votuan me 68 deputet prezent. Grupi Partisë Demokratike i kërkon krye parlamentares të shpal të pavlefshme draftet e miratuara. Për deri në dhunë, gjukata urtër mbrojtjeje për qiftin mbretëror, që farthuet në vendim. Prince Leka dhe Elia Zaharia duhet të mbajnë distancë 5 metra nga njëri tjetri. Të fort apo viktim, veting, drama e të mitruve të arestuar në burgun e Kavajës. Familia Libovite, mbi emri dhe të kryosh pëmën gjenalogjike të fisit, është një shkrim nga Uvil Zajmi një opinion nga Fiona Meklune dhe Silvio Gonzato më të titullin Për ditë në nërkomtarit të gruas. Gja dekadave të fundit, gratë dhe vajzat në mbarë botën kanë thyër barjerat, kanë shrenjosur stereotipet dhe kanë zytur përparimin drejtë të shëqerive më të zhvilluara. Në këtë shkrim dër të tjera thuet, në këtë ditë nërkomtarit të gruas, si organizat e komeve të bashkuara, ashtu dhe bashkimi e Europian, solidarizohen me të gjitha gratë në Shqipëri. Vizionin për një Shqipëri ku ka bërazi gjinore është i qartë, teksa festojnë fuqin dhe potencialin e të gjithgrave u bëjmë bëjmëthire institucionave, shëkërit civile, bizneseve dhe qytetareve dhe qytetarve së bashku që ta mbështesin këtë kaos. Nga Esmeralda Demiraj bëtojt shkrimi gruaja, ajo që shtronë ku e mundësive me butësi dhe forcë. Le të shërbej këtë të marrës për të kujtuar se mund të bëjmë diçka të mirë për veten. Një hobi, një gjutë të re, më shumë ko për pasionet tona dhe një ndryshim për mirë. Duaj e një veten, bashkë me të edhe burrat, shkruan e Smeralda dhe në faqet e gazetës Panorama. Nga Mimoza Dajqi, bisedoj me nënën në letër. Këtu në Amerikë gjdo vit ndajnë shmime për nënat. Këtë herë ka menduar të marrë edhe një për ty e nënët shqiptare, nënat e vojturat të ati regjimi që më lirin, jetën, qmimi më të lartë të botës meritoni, edhe statuju se liris do t'i lutëm, si do që tjetë, pa tjetër ajo do t'ju adrygoj, shkruan me moza dajqin me rastin e 8 marsit në faqet e kësaj gazete. Nga fra në shkrimi një si loj me fjallën kombëtare. Mëtej në faqen e partë e gazetës Panorama, vjojnë tituit e tjerë. Kompania Dev Pik Alp blen shumicën kontroluese të Rubikon Pago. Flet artisti i muzikës populore, si ndryshoheshin këngët në diktaturë. Rik Buneci, sot për po shduket gjua tironse në këngët populore qydetare, janë tituj të faqës e, e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjalla, fundi kaosit, rritemelimin dhe partia socialiste drejt marveshjes së heshtur. Partia Socialiste dhe grupi deputetve të Partisë Demokratike të rritën e melimit mund të shkojnë drejtë marveshjes që do japë fund kaosit në parlament, i cili zgjatë prej 5 muajsh, ku pritet të tërhiqet mazhoranca dhe shfa mund të lëshoj opozita nga tre kërkesat kryesore të saj. Seansa, zgjate të fati për investime strategike, reagon në opozita, nuk ishte kuorum, Në seancën e djeshme parlamentare, mazhoranca kaloi ligjin e shumë diskutuar për zgjatjen e afateve për investime strategjike. Opozita akuzoi se në sallë ishin 68 deputet nga 71 që e parashikon rregullorja për plotësimin e quorumit të duhur. Nga Leonard Veizi të shkrimi 7-8 marsi. Mësuesit po jam mbathin nënat zgjidhin ekuacionet me fëmijët. Në këtë shkrim nërë të tjera thuhet. Sot, 7. marsi në Shqipri është dit a hengu. Në fakt, mund protestohet fuqishëm, mund të protestohet mësuesit për të satë të drejta të tyre, edhe gratë për të tjera të drejta. Jo se nuk kanë, po gjithmonë ka dhënë për mirësime, shkrua Leonard Vejzi në faqet e gazetës Fjala. Nga Lorenz Vangjeli bëtojt analiza divorci për një sëror dhe pjedjestali i padurushëm i moralistve. Basha drejtë shteteve të bashkuarë të Amerikës, në organizatën e komeve të bashkuara për të prezentua rezolutën për Ukrajinën. Në bronsit gazetës fjala, sot është suplementi trend. Sjeli shfrenuar në koncerte, artistët për me mungesën e respektit. Disa mënyra për të thonë të dua kur fjalët mungojnë, janë tituj në faqen e partë të gazetës fjala. Gazeta Telegraf, oligarkia vënë në resh deputetet. Në 8 minuta votohen bi 7 miliard dolar pasuri komtare. Ujku mjegull kërkon. Gjatë seansës së djeshme parlamentare, për rreth 8 minuta, nën diktatin e kartonave dhe me shpejtësin e erës, socialistët votuan me kuorum të palishën. Grabitjen e mi 7 miliard dolar pasuri komtare, në bregdet, zona turistike, parqe, lulishte, kalat, bazenet e ujrave, lumejnve e tjerë i ja 533 kërkesa zyrtare, të si da zbulojnë qëllimin e shtyrjes së ligjit për investime strategike për pazaret e oligarkis. 24 shkresa, 369 shkresa kadastra, 19 shkresa bashkit, 3 shkresa kryeministria, 4 shkresa ministria mbrojtjes, 126 kërkesa sektori për fajsimit ligjarë. Sot 8 marsi, gëzuar mbretresha nërnë, Festa e nanës vjen bashk me pramverën. Shfar është për shqiptarët 8 marsi? Sa divorë kemi në këtë ditë shenjë? Pse i gjithë shëqëria ka deturim ligjor dhe moral, mbrojtjen e grave dhe vajzëve nga dhuna e barbarve? Dhe pse pa pranin e femrave, bota do i përkiste e gërsirave? Flasim për telegraf, Margarita Gjepa, Irini Qiriako, Alida Isku, Mifalete Laze, Nërjeta Sina, Meri Mezini, Elsa Gjaj nga Luana Rama, nga Parisi, shkruat dhjenë shkrimi në Naime dhe Mona Lisa. Nga presidenti Republikës, profesor doktor Bajram Begaj, vjen prononcimi Mësuesia, Suesia, trashegimi që frimuzon breza. Ministri e punët jashme, Igli, Ministri i punët jashme, Igli Hasani, Shqipria nga viti tjetër akademik, do ofroj bursa dhe akomodim falas për studentët e luginës së preshevës. Raporti Komisionit Europian, lirje medjas në rezik, gazetarët vazhdojnë të përbalen me kërcenime dhe presione, Shqipria në situatë alarmante. Shqipri, Malizi, kuveni Malitëzimi miraton projektin e dakorsuar me Shqiprin për ndërtimin e urës që do lidhë dhe lipojen me ulqinin. Aktualitet, qeveria shpërbën alp kontrolin, e këthena agjensi shtetërore, shkak gjyqin arbitraj dhe milionat e beketit. Shqipëria e fundit në bashkimin e Europian për fondet e pensionit dhe asistencen. 7 marsi me 2.000 mësues më pak dhe 56.000 zënës të larguar. Speciale Kozma Gjini flet naje kondekciju e para vajzë më që mësoj bicikletën, kitarën dhe fizharmonikën. Si unë ngrit grupi para artistik, delegacionet e huaj në kongresin e 10 të bashkimit të grave të Shqipëris dhe takimet me enverin mjeku në familje, rezikjet që sjell mungesa e hekurit në trup, sasia për meshkuj dhe femra së zëna, dhënja e gjakut dhe mjekimi. Ja, si artriti u rikë shkakton gur në veshka dhe invaliditet nëse nuk trajtohet, mbrojtja dhe trajtimi grave së zëna nga gripi. Sot në brëndësit të gazetës telegrafër suplementi pena shqiptare, kryuësit të silin krimet e tyre, Gjeveris Pajhiu, dritare së Gëzim Zilja, për dashamirësit e gjudhë Shqipe, Mimoza Ameti, Mama dhe Bit, Eqrem Qabej, mësusui, mësusia nuk është profesion, ajo është mision. Dritora Goli, për herë për Kosovën dhe qështi në bashkimit Shqiptar. Luan Rama, në Naime dhe Mona Liza, Sami Frashe, Addeo në Vargje, Frederik Reshpja, Nëna, Hasie Tola, mësusia, mësusia që punoj dhe shërbeo me përkushtim, Alma Zenelari njoh një grua, Fran Nikola Nanës, Vaso Papaj, Poezie Vonuar, Viron Kona, Fuqie Paras, Bledi Yli, Dashuri. Poezie nga Gim Bajrami dhe një numëri madhë autorës dotojnë në brëndësi të gazetës Telegraf. Femrat e tyre shpalosen që në faqen e partë të kësaj gazete. Gazeta Dita, në faqen e partë sëllë tituit, raporti shokuesi cijas për zogurën ekskluzive, pjesa e dytë, një dokument sekret nga arkivat e shërbimit inteligent Amerikan. Publikohet raporti e deklasifikuar i agentit Amerikan Edgar Church, bashkërët i kushurirës e Geraldinus dhe avokati Zogut, e pshete e arkave me flori, dhoma e veçan për motrën dhe operacioni obopus me gjifend për rëzimin e Enver Hoxhës. Socialistët nuk mund të nëzirin berishën nga shpela me negociata moraliteti. takim në tojnëzë për të menagjuar banditizmin apo pazar kundre shantazheve. Ky do tjetë fundi i parlamentarizmi. Denoncimi, hajdu të fondeve publike për mes një karteli kompanish në emër të burrit. Janë solidarizuar dhe dhëndri non gratës, profesori pastrimi të parave, syri non gratës në nëhetim për pastrim parash dhe deputetit të cilit për i bëjnë letrat që të bëj burgun në vënd të likes. Ekonomi, si u shua ndra një miljard e euro e qeveris për Skavicën. Dritijet e një projekti 60 vjeqar, që kur u skitsua për ertë par në vitin 1963 dhe deri më sot. Në bronsin, në të tjera njoftohen Shqipria tjetër, është një analiz nga Viktor Malej. Si pas konceptit tim, në Shqiprin ton, një partije majtë në pushtet nuk duhet u ashkel të drejta të pasurve, por duhet këtë në vëmendje dhe të uja për interesave të shumicës populore, atyri që bëjnë një jetë modeste dhe të varfërve. E djath ka po ashtë drejt të drejtë të qeveriz vendin se e majta, po mbajtja larkë për shtetit politike berishës dhe berishizmit, që u përvijua si vazhdimësi dhe këto ditë, është një detyrim popullor dhe adhetar. Nuk ka dhe nuk do të ketë asë një justifikim para historisë mos përmbush e këti detyrimi moral dhe politikë shkruan Viktor Malen në brëndësi të gazetës Dita. Në brëndësi botohen dhe shkrimet e tjera nga Genta Kaloqi, rrethi vicios i ikjes dhe në hoxha. Lëvizja e qeveris, parat e beketit dhe vendimi për alp kontrol, rubrike e shëndetit, allergjit e pramverës, shparin do të trupit. Duke skanuar barkodin në faqen e partë të gazetës dita, dhe të njëni me vargjet e dukës me titull Lapidarët tanë ne i masakrojmë, për greke dhe turqit, lapidar në dërtojmë. Të në të kështë gjithka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, në faqen e parë së të titujt, strukture posash me antikorupcion ka avancuar me hetimet për dosjen e hakleve. Ja detajet nga marveshja famkeqe për vrasjet dhe shkarosje që do të bëshin në tropoj me Sali Berishës dhe Elir Metës në hotelin Rogner dhe prova me zë dhe figur që ka në duar prokurorët. Avokat Beqiri, Berisha ka qenë poliagent. Ja ku pas rrëzimit të bustit të Enverozës dhe si Saliu i zhduket themeluesit të, të Partisë Demokratike një nga një. Edi Rama rikthe në skenë Sali Berishën. Ja marrveshja që mazhoranca po bën me bandën e non gratës. Ja të fshetat e takimit midis Ramës dhe Metës në dhomën VIP të aeroportit të Rinasit detaje nga biseda e tyre private dhe të meri prangave të strukturës posash me antikorupcion dhe ishë presidentit, i dhe të beqiri zbardh kulisat në politikën shqiptare. Metode re, shpërndarje dhe rritje pensioni. Ja si do t'i të reqin parat, 717.000 të moshuar duke filluar nga data një prilë. Komndoshi dhe Kifra Kipi lë në balë të i diramën. Deputetet e Parti Social-Demokratër refuzojnë të bashkojnë votat me socialistët në kuvend dhe kësilët bashkjak. Partia Socialiste një spastrimin e drejtorve, zbardhen kulisat dhe pazaret. Plas debati, Gjon Bruqi dhe Muarim Gjafash përthejnë në sulme në dajtë skulptorve, piktorve dhe analistve që meren me masken e vdekjes e në verojës. Akuzë se janë ignorant dhe me shumë fytyra. Kush janë dy ish ministrat e Edi Ramës që pëndërtojnë resorte në dërmi dhe butrin? Ja si hy në politikë me gjepa bosh dhe u krimbër në para, dalin në skene dhe pes oligark dhe tre grupe kriminale që përfitojnë nga ligji për investime strategike. Rubrika Kome dhe Analiz veçon tituj të nga Piro Prifti, përse peticionistët nuk e duan konkurensën dhe as debatin shkendësor. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, hap një rrugë debatin shkendësorë, po ju akërkojnë sharlatanët, dilin dhe shkatrojni po ishi të zotë, ose hiqen i gjethën e thikut ti të regoni botës e shfar e drejton Shqiprin akademike. Nga Bardyl Berberi, bëto e shkrimi, të nuk kanë të sosur për shkolla tona të larta. Nga Evdalnuri, festa e grave të dhënuara. Nga na kule, pengu i nënës, nga vëllnet s'ka ndaj përsëri për gjullë standarte dhe dialekte. Nga Qamil Gjurezi, rithemelimi shëqatës Berisha Bardhi anti-amerikane, anti-britanike dhe anti-SPAC. Qëndrimi shëqatës Berisha Bardhi dhe boqi kundër gjyhtarës Irena Gjoka është qëndrim kundër strukturës pësashme anti-korruption, reformës të drejtsi, do me thënë kundër politikës përëndimore, shtetet bashkot Amerikës, Britania madhe. Thuet nër të tjera në shkrimin e Qamil Gjurezit në faqet e gazetës sotë. Në faqen e partë të kse gazete, veqohen dhe tituj nga rubrika rajon dhe bot. Zbardit plan i rja Amerikan për të fundosën në ngratat në Balkan, në listën e zes do të futën banka dhe institucionet e tjera financiare që kryin transakcione për të kolloptuarit. Anijet luftarake të shtetë e bashkojtë Amerikës largohen nga mesdheu. Zbulohet se ku vendose nga Washington i mira trupa Amerikanë. Ja shafshijet pas lëvizës e papritur që po trazon ujrat në Evropë. Ekspertët bëjnë parashikime të rënditëse për Ukrajinën. Ja shkasionon të bëjnë Vladimir Putin në vitin e tretë të luftës, si shtetët e bashkotë Amerikës dhe Evropa për po ja falin fitore në Rusis. Delja e zezë e Evropës, Gjermania është gjithë në kaos gjithë kontinentin, Scholz kokë më kokë me Macron, japë se kancelarin dryshoj strategi për Ukrajinën, janë tituit në faqen e partë të gazetës sot, ku ngrije dhe një pikpyëtje, ku shështë oligarku që ka dhënë ultimatum pronarve të medjave për të censuruar gazetën sot nga ekranet televizive. Gazeta Shqiptare, në faqen e partë tituit, inseneratorët në kollaps, agjensia Birn, kjeveria ngre agjensi Plerash, opozita dhe ekspertët, manovra për të vjellur projekte të huaja. Këshili ministrave mirë ato e ngritin e agjensis kontare të ekonomisë së mbetjeve, dështojnë kontratat për 100 milion eurës për ndërtimin ceneratorës. Rama me veliajnë në kavaj, shembuli se partia socialiste e ka vetë në dorë fitore në pohumbjën, duhet vetë reflektim vashdushum. Opozit qore, shurde dhe trurin e lënë në frigorifer, i bie murit me kokë. Opozita, berisha, diktaturë e vendosur nga leansë e pështetit me krimin e organizuar dhe mafian nga investime strategike të burgimet ujore. Partia Socialiste voton me stensioneve në seans. Bardhi, felajt, shkelje. Në salë ishim vetëm 68 deputet. Nga Soni Lameqë, botët opinon i ditës me titus zot, ndimonat të dalojmë interesin publik nga gjepi i klikimeve. Nga Lorenz Vangjeli, berisha hoqin bashën, vota mund të heqë berishën. Lushnje, shpërthimi me dy viktima në magazinën e deputetit Bujar Qela, gjykata Lënëburg Leonard Gjinin. Vendimi, sheri në familjen mbretërore, Prince Leka dhe Elia Zaharia me urdër mbrojtje, duhet të mbajnë 5 metra distancë. Vetin në njës 24, me lek dhe malin qanë, këtë herë babi nuk ja doli, drama e të mitrëve në burgun e kavajës kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për tiranën dhe rethet, janë tituj në faqen e partë të gazetës shqiptare. Nga komentet në brëndësi, veçojmë nga Sonila Meqo, Zotë, ndimona të dalojmë interesi publik nga gjepi klikimeve. Zotë, ndimona të mbledhim mendjen, të shkoqisim halin ton nga dalaveret e të tjerve, të ndajmë grurin e jetëson nga kashta e dramave të të tjerve, të mbajmë hundën ton jashtë punës të të tjerve, të dalojmë shohën nga jeta reale, telenovelën nga skena e për lodhse, të ruajmë energji për shfar na duhe dhe bën mirë, të mos mbushim egon ton me fatkejësit e tjetrit dhe mos zbrazim qëtsin ton me gjelozim dhe tjetrit, të dalojmë interesin publik nga gjepi klikimeve dhe të mësojmë të meritojmë jetën që ndërtojmë dhe jonë bjetesën që ne imponojnë, shkruan Sonila Meqen në faqet e gazetës shqiptare. Nga Lorenz Vangeli, Berisha o vota mund të eqë Berishën. Të gjithë së bashku, të bindur se me berisha në krye janë sërish të humër në balafajim e ramën, ata presin vetën ditën e zgjedhjeve. Mas humjes së radhës ata mendojnë se berisha do të largohet automatikisht, sepse kështu ju betohet statuti partis. Po deri atere, berisha do t'i ketë bërë sërish deputet, dhe si deputet të opozitës së re, atyre do të duhet të presin dhe të shpresojnë se dhe pse ndodhi 4 herë nuk do të këtë një mandat të pestë për ramën shkrua Lorenz Vangjeli në faqet e gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Myrto Uzuni në shqitje, Sevilla bëngati ofertën, Granada drejtërënjës nga La Liga, ekipi Ramosit për sëllmuesi në komtarës shqiptare, ka luft andaluzësh ndaluzës për 28 djeqarin Beratas, e kërkone dhe Betisi, triplet nga stoli, Bruno Gomes frimëzon vlasnin, jemi për titull. Rafimi sulmuesit brazilian që shkëlqeu kundër Zenit. I kam shënuar edhe benfikës dhe Sportingut në Portugali. Preste jem titullar, po jetojmë një moment të pabesueshëm. Problemet, mbrojtja për të ribër, Hoxhallari trem Tiranën, blut, Dinamo humbet te Gudjabin si finale kundër Teutës. I sulmuesi Xhambazi, Skënderbeu i mund Shkodranat. Mekanizmat e shehin si po ndryshon Partizani. Hoxha dhe Preka marrin vendin e Qirkos dhe Sembenes. Mehmeti do të mungoj 4 javë. Kapiteni Karakaci, vendi i parë detyrim për Elbasanin. Liga e Europës, pokeri Milanit, Liverpool i bën detyrën. Liga e Kampioneve, 41 gola në 37 ndeshje. Haaland, zotria e ri i Championsit. Analiza, Catenaccio nuk bën për Realin. Fati shpëtoi Ancelotin. Llogarit, në derbi apo 5 maj, kur Inter i kampion zyrtarisht. Alarm total, bilans luftet e juvja, thyet edhe Alkarazi, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi në zua kështu të gjithë titujt të faqeve të para të gazetave të përdishme që kanë bëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në uftojnë në numrin tonë të telefonit 052 50 22 00 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Për më parë, doftoja do të transmitoj një blok informacione shtë të tjera, dhe rikëthejmë i pastaj sërishë së bashku në studion.